Dalemi sërish në shëndet, do të flasim tani për shëndetin e mëlqisë, do ndalemi tek ciroza e mëlqisë, si një nga problematikat më të shpeshta në një shoqëri si e jona, ku sipas Organizatës Botërore të Shëndetit, 2.8% e shoqërisë në moshën mbi 15 vjeç kanë varësi nga alkooli dhe kjo është një nga faktorët që sjell edhe cirozën e mëlqisë. Për të mësuar shkaqet, për të mësuar simptomën, për të mësuar parandalimin, por dhe stilin e jetesës për të ndihmuar shëndetin tonë, flasim me doktorin Gerald Kola, gastrohepatolog. Kënaqësi që jemi së bashku Gerald. Mirëse vjen në studion e 7.5. Ky raport shqetësues ose jo, por në një kontinent që shquhet për varësi ndaj alkoolit, na bën të mundur që të diskutojmë për një problematikë që vjen nga kjo sjellje që dëmton totalisht shëndetin tonë, por me sa duket më shumë edhe mëlçin. Për t'ia shpjeguar dhe publikut, çfarë është ciroza e mëlçisë? Atëherë, ciroza e mëlçisë është ajo, si thua, shenja që lë një abuzim, në këtë rast nga alkoli, në indin e mëlqisë. Do mund nga një ind që është me jetë, që është i butë, që duhet funksionoj, e bën të fort, të trash, do mund le ato shenjat që ajo nuk mund funksionoj më normalisht, nuk duke qenë se funksioni bazi mëlqisë është që të largoj toksinat nga organizmi jonë, dhe alkoli është një toksin praktikisht, kështu që ne duke e mbajtur gjithmonë nën trysninë e këtij agjenti toksikus, e dëmtojmë atë se ajo vërtet, okay, mëlçia është një organ spektakolar që është i mrekullueshëm, por çdo gjë e ka një limit edhe çdo gjë e ka një cak. Dhe ndodh ajo që ajo nuk mund të funksionojë më normalisht, ka ato fazat e veta, domun gjithsesi prapë edhe mëlçia domun na jep kohë që ne ta rikuperojmë veten, po thuaj se në një kalvar shumë të gjatë së mundesh, por që vjen një moment që pra, don. Nëse ne kemi të bëjmë me qytetar që ka një varësi ndaj alkoolit për më shumë se sa 15 vite, çfarë i ka ndodhur mëlçisë së tij? Mëlçia e tij fillon të humbas funksionin e vet. Fillon të krijohen ato trashjet e mëlçisë ose ato ai zmadhimi i mëlçisë që quhet, fillon dhjamosja e mëlçisë. Fillon të ndërthuren indet brenda për brenda organit, nuk janë më qeliza bazë të mëlqisë, po fillojnë qeliza fibrotike, pasaj fillojnë me indet të tjera që nga dëmtimet që i ndodhin mëlqisë, edhe ajo pak nga pak humbet funksionin e saj. Dhe a quhet fatale? Ciroza e mëlqisë praktikisht është fatale, por ka fazat e veta, ka disa faza sëmundja cirrotike e mëlqisë, deri në atë end stage liver disease që quhet, që është sëmundja e mëlqisë në fazën përfundimtare, që ajo është jetë kërcënuese ose, por duhet të theksoj që gjithmonë jemi në kohë që ta parandalojmë edhe të marrim masa që këtë fazën përfundimtare ta shtyjmë sa më gjatë në kohë. Doktor, në qoftë se flasim edhe rikthem edhe një herë shenjave, ajo çfarë bën evidente një problem në mëlçin tona, ka ndonjë mënyrë për të kuptuar ndoshta më herët që kemi, po kemi një problem me mëlçin që shumica e njerëzve mund ta neglizhojnë. Ideja është që të informojmë që edhe njerëzit ndoshta të dalin para punës, e thënë, troç. Një nga problemet që ku e kuptojmë ne që kemi probleme me mëlçin. Një nga problemet që ka kjo, që e ka dhe specifikë kjo sëmundje, është që në fazat e para nuk ka shenja. Kështu që ajo që unë rekomandoj është që të bëhen check-up-et shpeshta. Kontroll. Domthonë bilanci biokimik që e quajmë, që janë provat e heparit që tregon që sepse gjithçka fillon në bazë të një inflamacioni. Fillon si inflamacion, si skuqje, si acarime dhe pastaj nëse lihet, agravohet, ajo fillon edhe kalon drejt fibrozës, pastaj më te ciroze dhe janë ato hapat e sëmundjes që progreson. Por aq më tepër që ne kemi edhe fatin e mirë që shteti e ka bërë check-upin falas, kështu që mbi 35 vjeç minimalisht njëherë në vit unë do shtoja edhe një eko abdominale për personat që janë përdorues të alkoolit, sigurisht, se nëse ti e ke filluar që 15 vjeç alkoolin edhe je 30 vjeç, tregon 15 vjet toksicitet, duam s'duam, sa do e shëndetshme të ketë qenë ajo mëlçi, çfarë do lloj predispoziteti gjenetik të ketë, ajo ka filluar të çedoj, kështu që për personat që janë alkoolist, duhet patjetër që të ketë një check-up edhe duhet të ketë minimalisht
eko-abdominale edhe bilancin biokimik që janë baza. Pastaj duke parë... Pra, këtu janë format e vetme parandaluese. Janë format. E cilë gjithmonë parimin tuaj që më mirë të parandalojmë se sa të trajtojmë. Format e vetme parandaluese është të mos pim alkohol. Mos pim alkohol dhe abuzojmë me... Por që... Po çfarë quhet varësi dhe dëmshme, flasim në aspektin mjekësor tani, sepse kushdo në Shqipëri do thotë po unë e 20 ditën me një gotë raki, sa e dëmshme është kjo? Atëherë, që t'jesh e alkoholizuar ose që t'jesh pije dashës, termi është më shumë se 3 herë në javë konsum mbi 50 ml alkohol. Okej. Okay. 50 ml është një teke. Kështu që nëse gjatë një jave pi më shumë se 3 teke, pra. Ai që e 27 ditë javës ditën me një teke... Është alkoholizuar praktikisht. Është alkoholizuar. Është alkoholizuar praktikisht. Por, ajo që doja të thoja se, zakonisht ne në zhargonin popullor, ose në njerë edhe për t'i bërë qefin pacientit, thëmë, jam mirë njerë një gotë në javë, okej, okay, nuk bëndëm e kështu. Jo, bëndëm, gjithmonë. Alkoholi është zero. Është si ajo te pikat e ajo e drageri policis, duhet të jetë 00, nuk ka 005 apo 001. Nuk negocio. Nuk është është i panegocueshëm. Ne jemi njerëz gjallë, lëshime do bëjmë për hatër të këtij apo për hatër të atij, në një dasmë, në një gjë do e pimë në një birr. Por që po nuk duhet. Po ka një mendësi që dikush që na ndjek, një burrë që ka më shumë se sa 20 vite që e nis ditën me një gotë raki, thotë që unë jam shëndet plot, nuk më ka ndodhur asgjë deri tani. Ja, baba, se duhet të alë tani. 90 vjeç, pinte të tërë jetën raki për shumë. E, pastaj këto janë mite, pastaj janë legjenda që njerëzit shko. Mund të ketë patur probleme me mëlçim, por nuk i ka evidentuar. Absolutisht, gjithmonë kanë pastaj sa ka progresuar ajo sëmundje, se ka të bëjë shumë faktor të tjerë, domethënë edhe jeta që bëjmë, nuk po them që patjetër faktikisht alkooli është shkaktari numër 2 i cirrozës mëlçisë, është hepatiti C ai që është shkaktari numër 1. Hepatiti C SST, besoj. Pa tjetër, sigurisht, janë hepatitet virale, jo vetëm SST, por që, okej, okay, një nga ato është edhe në SST, se aji mund të transmitohet në shumë mënyra, ku ka shkëmbim gjaku, nuk është. Por që një nga kryesoret është SST, dhe duke qenë që mëlçia ka disa faktor mbrojtës, ndodh që në një predispozit, në një gjë, ai mund të shkojë edhe 90 vjeç se e ka pirë një teke, nuk po themi, por këto i quajnë faktor risku. Këto një teket edhe 90 vjeç. Kështu që nëse ti e ke një faktor risku, ke edhe një sëmundje shtesë bazë, diabet, nefropati që vuan nga veshkat, atëherë i shton edhe këtë pjesë edhe ajo komplikohet edhe fillon pasaj një kaskad sëmundje që na çojnë drejt fundit. Kështu që secili rast është unik, nuk mund të thuash ky bëri këtë dhe mund do e bëj këtë dhe pra, do. Nuk duhet ta japim shembullin e tyre. Nuk duhet ta marrim si shembull fare domoshta. Doktor, kemi dëgjuar pajtën sepse rrjetet sociale bën punën e vet, klinikat e ndryshme private bën punën e vet dhe kemi dëgjuar shumë për terapitë e reja si transplantet e mikrobiomës, trajtimet me antioksidant për përmirësimin e funksionit të organit të mëlçisë. Sa të besueshme janë, sepse duket sikur teknologjia evoluon, por nga anë tjetër duket sikur asgjë nuk bëhet për shëndetësi. Dikush që ka probleme të theksuara me mëlçin për një mijë një arsye të ndryshme, mund të ketë qenë abuzues, mund të jetë infektuar me hepatit C, ti drejtohet kësaj. Do të thonë transplantet e mikrobiomës, trajtimin me antioksidant që do ndalen pak edhe këtu para të çfarë thuhet lart apo. Atëherë mua më pëlqen tanis që kur ju e bët pyetit që that ka ndalë teknika, ka ndalë klinika, ka ndalë... Do mështë thjesht marketing. Nuk ka as një loj baze, as një loj gjëje... Nuk është bëjmë do të... Ska probat të bëjmë. Nëse është end stage liver disease, do vetëm transplant të mëlqis, nuk egzistojnë... Tani, ideja është që nëse ne përpichemi që deri diku ta maskojmë, apo ti japim pak shpresë, unë kam përshtypjen që këto lloj teknikash edhe këto lloj klinikash edhe këto lloj marketimesh abuzojnë ose funksionojnë në bazë të shpresë dhënjes. Dhe njeriu i pashpresë gjithmonë qoftë edhe një fije si ai mbytur në fijen e barit dhe përfundojnë dhe bien viktima të këtyre gjërave, të këtyre teknikave. Unë jap një këshill domthon vllazërore shqiptarëve që
para se të vendosni të bëni diçka, konsultohuni me mjekun e familjes. Mjeku i familjes i vendosur nga shteti është mjeku më asnjëanës në botë. Sepse ai nuk ka as klinikë private, nuk ka as bashkëveprime me klinika të tjera, se duke qenë që mjekun e familjes e konsiderojnë si hallkën më bazike të shëndetësisë, nuk kanë interes këta marketusit që ta përthithin se okay, një gastroepatolog, një gjë sidomos në spitalet terciare, një klinikë nga këto do paguaj shumë që se fjala e tij vlen, për shembull, un kam vënë re që recetat mia i ka parë dikush në rreth. Edhe kanë ikur në të njëjtën skem siç e kam bërë un mund ta kem bërë një skem të tillë se kam menduar për një pozicion të një sëmundje ose i kam dhënë diçka ekstra se një pacient ka pasur një sëmundje shtesë e kam parë në skenë, ma ka nisur farmacistët që po këtë pse ja ka dhënë, se kjo nuk është diagnozë për këtë gjë. Tamë ne kam dhënë un për këtë gjë. Kështu që doja të thoja që opinioni i mjekëve specialistë, sidomos në spitalet terciare, është janë opinion maker dhe këto që bëjnë marketing investojnë, por te mjeku familjes nuk investon njerëj. Kështu që mjeku i familjes është neutral dhe vendos është më baza, është më i miri për t'i besuar. Dhe është i shërbim falas, duhet ta themi publikut. Dhe është totalisht falas dhe është më asnjëanësi. Ai nuk ka zero interes. Po mjeku i familjes është ai mjek që merr rrogën e vet dhe ikën në shtëpi. As shef para. Dhe zgjedh më të mirën për ty. Do të zgjedh më të mirën. Më lejo të shkojmë te disa sjellje të gabuara që ne si shqiptar këto e vërtetojmë me shumë kollajlik, domethënë. Ndoshta kemi një komplikacion shëndetësor, na dhëmb koka, na dhëmb dora, na dhëmb këmba dhe çfarë bëjmë ne? Marrim një grusht paracetamola dhe me një gotë ujë i kalojmë poshtë. Çfarë i bëjmë mëlçisë duke konsumuar paracetamola apo medikamente të ngjashme që janë në formën e kokrave? Atëherë, sepse është mëlçia ajo e cila bën filtrimin dhe pastrimin, apo jo? Aty depozitohet. Unë si mjek nuk ma lë etika ime që të them që nuk ka gjë, bëjeni këtë, bëjeni atë. Sigurisht çdo ilaç që duhet marr, duhet konsultuar me mjekun më përpara, nuk duhet abuzuar me ilaçet as që diskutohet kanë efektin e tyre në organizëm, por mëlçia është një organ i mrekullueshëm. Kështu që ajo na toleron ne shumë herë më shumë se sa ne e respektojmë atë. Ajo na do shumë herë më shumë se sa ne e duam atë. Kështu që tek tuk në një paracetamol edhe mund të merret. Nuk është që do bëhet u bubuja edhe mërqia nuk pjot fare. Është, imaginoj, unë njof njërës që është instaluar ciroza dhe kanë me vite. Do më pothuaj se mërqia është gati në përfundim të saj, ose në mos ka përfunduar, është end stage, edhe me vite. Unë njo personalisht 10-15 vjetë njërës me ciroz, 20 vjetë me ciroz. Kështu që ka që mrekullueshëm është si organ. Jo më që ajo po tjetë funksionale dhe është e pa dëmtuar. Plasë për ata njërës të cilët çdo ditë mund të marrin disa paracetamol, apo disa medikamente. Nuk duhet të marrin. Duhet kemi kujdes. Sigurisht, pasta janë edhe këto detokset e mëlqis. Silimarina është një nuk e di nëse na lejohet që ne të përmendim, por nuk po përmendim emra tregtar. Cilimarina është një faktor mbrojtës i mëlçisë, vitamina E shumë e mirë, si antioksidant, këto që përmendët ju. Këto njihen, domethënë edhe ne i përdorim shpesh. Kështu që këta persona duhet të bëjnë një balanc, ta dinë ose ideja është që ne duhet të jemi ndërgjegjshëm për gjën që bëjmë. Nëse kemi të nevojshme këtë gjë dhe e dim që mëlçisë tonë po i shkaktojmë një gjë, këtë dëmtim ose këtë po e mbingarkojmë, se nuk po themi dëmtim, po e mbingarkojmë, atëherë duhet t'i japim një trit, një qerasje tjetër, domethënë t'i japim një antioksidant, t'i japim një hepatoprotektor. Pra, bëjmë një balancë. Të bëjmë një balancë, të gjejmë një rrugë të mesme, të gjejmë një, domethënë të bëjmë një deal, një marrëveshje në thonjza që okay, unë e di që po çdoj këtu, po të ndihmoj këtu. Edhe këto janë gjëra që arrijen kollaj me pak dashamirësi kundrejt vetes, gjithmonë kundrejt vetes. Doktor, e fundit, mosha më e re që keni hasur, shëvuar ndoshta nga një fazë hershme e cirrozës së mëlçisë, e tham pak më parë raportin në OBSH-s, bëhet fjalë për mbi moshën 15 vjeç që ka një vërsi alkooli. Shiko, thash edhe më parë që t'instalohet cirroza, duhet një kohë gjatë, një kalvar abuzimesh, se unë nuk heq dorë që unë adhuroj pankreasin si organ, por që... Dhe funksionet. Por që unë jam fan si pankreasit, atë quaj organin e Zotit, po... Pse? Po është i mrekullueshëm, është
është i pa arrir në asnjë. Po shkok me kokë me mëlçin për hir të vërtet. Por nuk duhet ta lëm edhe këtë, domethënë këtë kemi shumë xhan. Kështu që edhe mëlçia është fiks ajo që tha edhe kolegu që shkon kokë me pankreasin dhe është një organ i mrekullueshëm. Kështu që ajo na fal pafund. Dhe un praktikisht ajo dom mosha më e hershme që kam hasur ka qenë 35 vjeç, një djal abuzues në maksimum i jetës natës, jo influencer, se ka qenë para kohës u influencerave, po është nga ka qenë një DM, personazh i njohur që në adoleshencë të hershme, që në pubertet, që është shok i fëmijërisë. Ta ndoj që këshillën për shëndet mirë, pas asaj vizite? Ne, unë edhe ai kemi kaluar një kalvar shumë të madhë bashkë, po her pas herë më dëgjon, ndoj njërë që donë, do më është kjo... Ka fatë ketë një mikë doktor? Po, pa tjetër që ashtu, por ne fatin e bëjmë vetë, nuk është se doktori ndoj njërë është ai që të thot një laft, të jep një këshillë, është ullëzusi, po... Nëse ne nuk e marrim në dorë shëndetin tonë, askush nuk na bën asgjë dot. Kështu që për t'ju përgjigjur pyetjes, 35 vjeç është mosha më e hershme dhe një personazh gati. Doktor, që ta qartësojmë, është vetëm alkooli apo edhe cigaret dhe drogat? Që ta kuptojmë, sepse jemi këtu për t'informuar, për jemi dhe në fund. Shiko, drogat janë... Asë nuk lejohet i përmendim. Kështu që... Po cigare, me qëtë se jemi... Të tretët mos gaboj? Jo, të pestët në Evropë për konsumin e cigare. Cigarja është faktor risku, do më thënë, cigarja është ajo që nëse ka filluar, i jep një shtys, por nuk e inicion kur, përpojse, kështu që nuk është që ka në indikim aq të madhë në organizëm, sa për të iniciuar një sëmundje të mëlçisë. Jo e jo, po. Asnjë lloj sëmundje nuk inicion cigare. Pra në qoftë se i frikoni cirozës, së mëlçisë, mos u shqetësoni nga cigara, lini alkooli. Në qoftë se shqetësoni një problemi tjetër, por cigaria nuk duhet pirë gjithsesi. Edhe gjithçka tjetër duhet lini me patjetër cigare. Faleminderit shumë. Një herë tjetër do të bëjmë një bisedë edhe për pankreasin. Si organin më të rëndësishëm. Okej, ne do të shihemi vetëm pas pak, flasim për politikë. Qëndroni me ne.